Ka ndodh se cilës, nuk është se na ndodh se cilës momenti që njeriu e bën një vepër të mirë, vjen shejtani e ngacmon me vezveset e tij, me metodën e tij. Vjen shejtani me vezvese dhe thot pse e bën, pse ja dhe, pse a kupton, mundohet që ty ta prishin jetën, a kupton? Po alhamdulillah besimtari muslimani i sinqert e te ka lënë këtë vezvese në shejtanit, kështu që mos bëhet merak. Më thonë që le të vazhdoj atë njët që ka, edhe ti largoj ato vezveset e shejtanit. I ndodh çdo kujt për nesh. I ndodh momenti që ti e bën një vepër të mirë, vijnë vezveset e shejtanit, po pse ja bëne? Pse e bëne këtë vepër? Pse ke dhënë 50 euro sadaka, jepshe 10 euro, jepshe 5 euro. Në fillojnë ato vezveset më mas, po ato janë kalimtare, inshallah, me lejnë Allahut subhane xhela xhelal. E në një motër e pajtën që profeti alayhis salam ka pas marrë borxhe edhe për jehudis. Nuk do ka transmetime, ka domethënë që kanë pas, domethënë marrëveshje të tilla kanë qenë, domethënë në një shoqëri kanë bashkë vepruar ndaj njëri tjetrit. Kështu që nëse shikon një njeri i cili është nevojtar, pavarësisht se nuk është ndoshta musliman, ti thua nuk është musliman, nuk është besimtar, do ta ndash këtë çështje. Jo, nuk është musliman. Po nuk është musliman dhe për shkak mund ta kesh komshi, mund ta kesh, nuk është ndaluar kjo gjë inshallah. Sepse dietarët e kanë cekt çështjen e sadakas, jo zakatit. Zakati dihet. Zakati nuk mund të prekë dikush, e ka ndarë Zoti 8 kategoritë e njerëzve i ke në Kur'anin Kerim. Kjo çështja e sadakas, dietarët e kanë cekt çështjen e sadakas, a lejohet me dhënë sadaka jo muslimanit. Dhe ka dietar që e kanë leju dhënien e sadakas jo muslimanit. Ndoshta e sadakaja dikujt bëhet sebeb, kujdihet, bëhet sebeb që t'ja fitosh zemrën, bëhet sebeb për butësi, bëhet sebeb për afërsi. Kështu që inshallah me lejen Allahu subhanahu xhela xhelal, inshallah ka as problem. Allahu ta'ala ala. Inshallah. Po më thon vajza kësa don më thon se qatë don t'i japi vllajt. Okej. Çështja tamam. Çështja e nuk ka rëndësi tash bën shtëpi bën kët. Ajo çështja e dhënies së zakatit. A lejohet motra që japi vllajt zakatin? Nëse janë të martuar, domethënë secili në shtëpi të vet, ka dietar që e kanë leju dhënien e zakatit motra që japi vllajt e vet. Nëse vllai është në ato kategoritë atyre njerëzve që Allahu subhanahu xhela xhelalu i ka përmend ka dhënia e zakatit. Pra, edhe një herë përsëris, motra lejohet që japi zakatin vllajt, nëse ai vlla është në ato kategoritë atyre njerëzve, 8 njerëzve që Allahu subhanahu xhela xhelalu i ka përmend pra në Kur'an. Wallahi din mas mirë.